Mirëmbrëma. A je mirë? Urime ditëlindja Vikit. Urime pa, faleminderit. Urime, urime. Urime qeveria Kurti 3. O, urime, urime. Theshin s'bot, s'ka qeveri Kurti, s'ka qeveri Kurti. Urime kuvendi, urime krejt edhe qeveria të gjitha. O, shkova në Muharrem festë në shtatin kat te një teze me nejt. Ha. I mora bijat me veti. Që? O, çu me peshë jam be, o, bo, Jo. çu me peshë. Tu bo mu çu kanë dhjetë ora. Thash, hajde se po shkojna për një me dhjeta flej njerëz. Po, de. Ja, për një tezës edhe do molla për qes. Ha, në Do mirë, bo. portokaj, ko morta. Gjithë që të mollat ka puni i qesim. O, në e. Ha. Aj, tu i qitë mollat, vë do drejt tuka. Pa, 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 A, pa, pa. va, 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 va. Mos të kish qitë mollat, unë e kisha mrri poshtë. O, dhe se kishe një. Tatin ka ku drejt ke, pa, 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 pa. Oj, bija. Dëllën kojshia jashtë. Ha. T'i nxerrën kerret prej garazhës. Tu solidarizu mes veti, tu bo panika. Thash mo, s'keni nevoj rrini qetë. Se kjo është e Zotit që keni nevoj falje mi kërku e doni mu pastru. Ha, ja. Kur ja ka një zbija, gabimet e tona nuk i pastron as domestosi. E di sha bo, pse janë qu pesha bo, Po, dhe, po. 24-7 në TikTok, në TikTok, në TikTok. Tak, tak, po, dhe, S'ka po. në bo, tash paramendeje. Gruja e martume, na po shkojna me festu ditëlindjen, 20 vjet punon njeri me bu një shtëpi, Po. mi prit mësafir, thot, na po shkojna me kusherina në villë. Ha. Në villë ditëlindjen me festu se s'pje del shtëpia. Ja du çdo javë me shku muzikë gjallë se me kunota. E, po tashi. Që që. Unë em, çdo javë me kunota muzikë gjallë me E, shku. dhe, po mirë, E fëmin po. kush me t'i rujt? Po fëmin, tashi për vikend dikush duhet mu, mi një mu pak se. Ani me rujt burrat e shtëpia. Ani? Pi lindi, fëmin, pi boj fëmin, si po buhen pak nervoz. A di çka? Mos më nervozo mu, shka te shkolla, nervozo profesorin. Po, nervozoja profesorin, edhe? O bob, si po shkon fëmia në shkollë si i egër. A profesor, no, nuk kështu kështu ta bu. Ha! Ko, ko. Ku ku më guxu më rënë mi thon profesorit. Ha. Pa e di mëre që kur isha kthy në shtëpi. E një profesor tjetër. O baba ma kish nonën. Po, dhe, Aja ashtu kështu nonën, po. po, dhe, po, dhe. Ape, si rrë. 14 shkurtin. 14 shkurti Shën Valentini, 24 orë. Te unë 7 ditë përpara ka fillu. Po, a? A si fure, çka po dë me të bleun e ty për Shën Valentin? Me më qitë mu para aktit të krym, me thonë çka po dën ti. Ha. Unë i thosha se di me një dhëmë, të dhëmë më shumë malon të mimin të dhëmë, jam rregull. S'kem vaktë në em, me po sa moshkulli dje me 13-in. Ha. Sa moshkulli me arusha në durë. E, po tashi. Kne arush, kne arush. Me pellusha, me. Se disha bob, a janë të ble dashni, a janë të adaptu kafshë. Hajde të ka ble për gru. E të tjetërin? Do për Veti. dashnore. A, Se dashnore që jep me 13-in, kësoja që me të 14-in. 14-in. Që Unë e. që. Thash, o, bob, mos të të fëllero. Kur të bësh nervoz, të qu flej të këti, se më po flej me arushin. E, E ty me të prek në emocion, ti me menu që kjo po tani nerën të arushin. a, dhe. Flen, kënaqet, bo, bo, ti koqitësh në tukën. Ullon bush. Edhe na për me, këta që janë single beqort. Po? Këta bo për Shën Valentin, dolin me havera. Ha. Zero shpenzime, zero trëndafila, zero krejt i kanë. Po. Ajo është dashni kolektive. Të lutem. Na e më gëmë se ti që shdush tuj. Edhe unë u ktheva në shtëpi. Po. Si e mi në shtëpi, a nisi ta, a ke këshyrë ta me, me rezervu në restoran? O, thash, tash pe thirë, e thira ato të restoranit. Alo, thash, zotri, thash, po dojna me rezervu për një çift për dy vetë. Thash, zotni, mos kesh? Po? O, zotni, tha, sot dolin ata që mas 7 ditë e ekin një një tjetrin për Facebookut. A, Tha që dënë, tha, hajde sonte ki pak ma lirë, ka 2 euro pijen. Se për Shën Valentin tha, bëhet 6 euro. jo. Ta shysh vlo 6 euro, është i tuhet dogana. Jo, tha se na ja qesëm dy gota ja vrosëm një qiri. Ha. Një, një asi e kopëm, tha, një, një trëndafil. Po. E shkoklujnë ata si, si kallamuqit, ja qesëm tavolin. Edhe ata tha mashtrohet, mashtrim optik. Po, të lutem. Këta e postojnë në Facebook, dashuria jetës sime. Po të lutem. Maj në fryma. Po të lutem. Oh, i thash, Ekskluziviteti edhe paguhet. Normal, bo. Edhe i thash, gru ngëm ti mu qa po them. Apo më ngën? Fal. Thash ngëm. Kjo është festë për ata që kanë dashnore. Na jem lidhje serioze. Jem serioz, na Shën Valentinin s'kem nevojë me festu, shkojmë 17 shkurt e kena me festu, edhe i madh i vogël me dol me protestu. Po. Unë që kena unë dhe me dol me protestu. Edhe unë serioz dorën qëtu, ma ka shti gruja krahin serioz, tu shku rrugës. A vetëm binti pështini në restoran, bre, no? Mirëmbrama, mirëmbrama. I mirë. Urime ditëlindja Vikit. Urime pas, faleminderit. Urime, urime. Urime qeveria Kurti 3. O, urime, urime. Theshin s'bot, s'ka qeveri Kurti, s'ka qeveri Kurti. Urime kuvendi, urime krejt edhe qeveria të gjitha. O, shkova në marrën fesë në shtatin kat te një teze me nejt. Ha. I mora bijat me veti. Që? O, qu me pesh janë be, o, bo, Jo. qu me pesh. Tu bo mu qu kanë dhetë ora. Tash, hajde se po shkojna për një me dheta flej njerës. Po, de. Ja, për një tezës edhe dëmulla për qes. Ha, në Do mirë, për bo. të kaj ko morta. Gjithë që të mollat ka puni i qesin. O, në e. Ha. Aj, tu i qitë mollat, vë të drejt tuka. Pa, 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 A, pa, pa. va, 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 va. Mos të kish qitë mollat, unë e kisha mrri poshtë. O, dhe se kishe një. Pa, ti ka ku drejt ke, pa, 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 pa. Oj, bija. Dëllën kojshia jashtë. Ha. Ti nxerrën kerret prej garazhës. Tu solidarizu mes veti, tu bo panika. Thash mo, s'keni nevojë rrini qetë. Se kjo është e Zotit që keni nevojë falje mi kërku e doni mu pastru. Ha, ja. Kur ja ka një zbija, gabimet e tona nuk i pastron as domestosi. E di isha bo, pse janë qu pesha bo, Po, dhe, po. 24-7 në TikTok, në TikTok, në TikTok. Tak, tak, po, dhe, S'ka po. në bo, tash paramendeje. Gruja e martume, na po shkojna me festu ditëlindjen, 20 vjet punon njeri me bu një shtëpi, Po. mi prit mësafir, thot, na po shkojna me kusherina në villë. Ha. Në villë ditëlindjen me festu se s'pje del shtëpia. Ja du çdo javë me shku muzikë gjallë se me kunota. E, po tash. Që që? Unë em, çdo javë me kunota muzikë gjallë me E, shku. dhe, po mirë, E fëmin po. kush me t'i rujt? Po fëmin, tash për vikend dikush duhet mu, mi një mu pak se. Ani me rujt burrat e shtëpia. Ani? Pi lindi, fëmin, pi boj fëmin, si po buhen pak nervoz. A di çka? Mos më nervozo mu, shka te shkolla, nervozo profesorin. Po, nervozoja profesorin, edhe? O bob, si po shkon fëmia në shkollë si i egër. A profesor, no, nuk kështu kështu ta bu. Ha! Ko, ko. Ku ku më guxu më rënë mi thon profesorit. Ha. Pa e di mëre që kur isha kthy në shtëpi. E një profesor tjetër. O baba ma kish nonën. Po, dhe, Aja ashtu kështu nonën, po. po, dhe, po, dhe. Ape, si rrë. 14 shkurti. në. 14 shkurti Shën Valentini, 24 orë. Te unë 7 ditë përpara ka fillu. Po, a? A si fure, çka po dë me të bleun e ty për Shën Valentin? Me më qitë mu para oktit të krym, me thonë çka po dën ti. Ha. Unë i thosha se di me një dhëmë, të dhëmë më shumë malon të mimin të dhëmë, jam rregulla. S'kem vakt në em, me po sa moshkulli dje me 13-in. Ha. Sa moshkulli me arusha në dorë. E, po tash. Kne arush, kne arush. Me pellusha, me. Se disha bob, a janë të ble dashni, a janë të adaptu kafsh. Hajde të ka ble për gru. E të tjetërin? Do për Veti. dashnore. Ah, Se dashnore që jep me 13-in, kësoja që me të 14-in. 14-in. Që Unë e. që? Thash, o, bob, mos të të fëllero. Kur të bësh nervos, të qu flej të këti, se më po flej me arushin. E, E ty me të prek në emocion, ti me menu që kjo po tani nerën të arushin. a, dhe. Flen, kënaqet, bo, bo, ti koqitësh në tukën. Ullon bush. Edhe na për me, këta që janë single beqort. Po? Këta bo për Shën Valentin, dolin me havera. Ha. Zero shpenzime, zero trëndafila, zero krejt i kanë. Po. Ajo është dashni kolektive. Të lutem. Na e më gëmë se ti që shdush tuj. Edhe unë u ktheva në shtëpi. Po. Si e mi në shtëpi, a nisi ta, a ke këshyrë ta me, me rezervu në restoran? O, thash, tash pe thirë, e thira ato të restoranit. Alo, thash, zotri, thash, po dojna me rezervu për një qef për dy vetë. Thash, zotni, mos kesh? Po? O, zotni, tha, sot dolin ata që që mas 7 ditë e hekin njëri tjetrin prej Facebookut. Ah! Tha që do të hajde sonte ki pak ma lirë, ka 2 euro pijen. Se për Shën Valentin tha bëhet 6 euro. Jo. Ta shysh vlo 6 euro, është i tuhet dogana, jo tha se na ja qesëm dy gota ja vrosëm një qiri. Një, një ja si e kopëm tha një, një trëndafil, Po. e shkoklujnë ata si, si kallamuqit, ja qesëm tavolinë, edhe ata tha mashtohet mashtrim optik. Po, të lutem. Këta e postojnë në Facebook, dashuria jetës sime. Po të lutem. Maj në fryma. Po të lutem. Oh, i thash, Ekskluziviteti edhe paguhet. Normal, bo, edhe i thash gru ngëm ti mu qa po them. Apo më ngën? Fal. Thash ngëm. Kjo është festë për ata që kanë dashnore. Na jem lidhje serioze. Jem serioz, na Shën Valentinin s'kem nevojë me festu, shkojmë 17 shkurt e kena me festu, edhe i madh i vogël me dol me protestu. Po. Edhe që kena unë do me dol me protestu. Edhe unë serioz dorën shtu, ma ka shti gruja krajin serioz, tu shku rrugës. A petëm binti pështini në restoran, bre, no?